sot e kam një mësafirë me të veçantë, në base mund të kem emocione dhe të kem kujdes se mund të bëj gabime gjatë intervises. Kjo sepse mund të jem në nëmbëzhgjem të syrit të kujdestarit tim të shkollës filore. Bashk do të diskutojmë mbi rrugtimin e ti, bashk me mësimdhënësin e gjuhës angleze, Abdul Arlati, ndër unë falënderoj për kohën. Faleminderit juve, faleminderit për ftesën, është nder dhe privilegj për mua të kem nxënësin e shkollës filore, njëkohësisht e ceke dhe si nxënësimin personal, kujdestar klase, para meje. Ky është një fakt i papërshkrueshëm, cilin përjetoj tani dhe jam shumë i lumtur me të arritjet e tua edhe gjithë tjerëve nxënësat gjenerata të tëra. Kujdestar dikun mas pas 18 vitesh që kemi përfunduar shkollën filore, po mbjen hise me të intervistu. Si ndihesh kur i shem nxënësit e tu që kanë kalu tash 32 vjet në përduar tua, duke punuar e bërë aktivitetet të ndryshme në karrierën e tyre? Them të drejtën, është një ndjenjë papërshkrueshme kur shef nxënësat tu që në një shkollë fillore janë në një moshë adoleshente, pastaj të rritur, ndryshimet përveç në fizionomi, pastaj ndryshimet në lloj-lloj personalitetesh të tyre që arrisin ata gjatë kohës, gjatë rrugtimit të tyre, por mua më vjen mirë edhe ndihem shumë i kënaqur me të arritjet e tyre. E shoh që mundi jem dhe puna ime do në vërtet ka lulëzuar edhe ka pas një rezultat tek ta. Ndoshta kam qenë edhe frymëzim që ta arrisin edhe ata shkollimin e tyre, të bëjnë sa më shumë, të bëjnë më të mirën të mundur nga vetja dhe mos t'i cekin ta shumë më radhë. Përveç teje ka edhe nxënësa shumë tjerë që janë mësuesi mbetet gjithmonë mësues, ndërsa nxënësa gjithmonë arrin edhe tutje, ka magjistra, doktora shkencës, besa e keni edhe kushërinë e ju Fisni Kreqica që kam pas pak nxënës, kam pas në derin ta kem vetëm në klasën e 8 në vitin 92 kur ju nam punësuar. Por tashaj më është veç doktor shkence që savi. Profesor, e kujtoj që kur se harroj kam pas mungun klasën e 5, kam qenë smur një ditë, më kishu një letër. Po, më kujtohet shumë. Si është kjo trajtesë andaj nxënësve? Me të vërtetë ti ke qenë ndër nxënësit shembull në atë klasë me plot shok tjerë, jo i vetmi, por atë ditë mungesa jote ka qenë shumë evidente edhe vllaut përmes vllaut tën, që ka qenë më i vogël se ju, e kam dërguar një shkresë duke të uruar një shërin sa më të shpejtë dhe bashkangjitesh merë të nesëm në klasë, klasa ishte e thujse bashkë pa ty ato. Mirë, dalim tash tek zhvillime tjera. Si e nisë rrugtimin tënë, në vitin 1992, dikun me 12 shkurt, me 12 shkurt, për herë të parë, kam marrë ditarën dhe kam dalë para nxënësave. Gjithsesisht në administratën e shkollës figurën nga data 1 mars 92, si arsimtari i gjuhës angleze. Në atë kohë kam qenë vetëm si student i gjuhës angleze. Pastaj gradualisht me kohën kam diplomuar dhe tani punoj që 32 vite. Me të vërtetë të ndjenja parë, para nxënësave ka qenë një ndjenje papërshkrueshme për mu, kur e shifsha se gjindin para disa nxënësve, aq të mirë, aq të mrekullueshëm, kisha ato edhe emocionet, sa po e majorën mirë, sa po e di me në gjuhë edhe situatën gjatë orës mësimit dhe sene mirë, po me duke marë parasyshe dhe kolegët e mi dhe ishë mësuesit e mi që vlen të përmenden, sidomos në përpilimin e hartë programeve mësimore, vjetore, mujore, gjitha, ja di për nderë dhe respekt të arsimtare si me Marie Dumani, është arsimtarja ime e pare gjuhës angleze nga klasa 5, e cila ka qenë edhe frymëzim për mua, tani si këtë rrugtim, edhe kam përfunduar studimet, fakultetin e gjuhës angleze dhe tani punoj që 32 vite. Me të vërtet ka qenë një mësuese mrekullueshme e cila në orë kur ka hyrë, ka ditë se me majtorën e ka pasat të theksin shumë të mirë gjuhës angleze, po që se ke njohur, me mbyllë të jytë, ke pasat atë ndjenjen se është një britanike për atje, jo një arsimtare. Se gjuhën angleze? Po, gjuhë angleze... Me gjuhë angleze në shkollë, pse e morë ditarin me gjuhë angleze, duke ditë që gjuhë angleze t'i ka qëllë dyrt kogja më shumë? Po, është e vërtet kjo, por ajo ideja më ka lindur të studioj ose të punoj në shta si arsimtari gjuhës angleze të ardhme, qysh nga mosha hershme, kur unë kam qenë vetëm në klasën e 3, ndërsa vllajim Gjemali ka qenë 2 vite para me, edhe ka nisur se në atë sistemin e hershëm, gjuhë angleze është mësuar nga klasa 5 dhe në 8, ka filluar nga klasa 5, tashmë është një privilegjë dhe ndërë që nxënësat kanë vetëm nga parashkollore të fillojnë me gjuhë angleze.
edhe ne kemi pas një od, atu kemi mësuar krejt vllaznia së bashku në mbrëmje, edhe ai lexonte mësimet me zë të lartë, edhe unë mashti përsëritsha, kështu që gati thujse kur kam shkuar në klasën e 5 fillore, veç kam qenë i përgatitur për gjitha atë plan program, çfarë ka qenë atë libër edhe më ka gjallat ndjenjen, pastaj edhe programe televizive, klasa 6, 7, atje kur jam dalën filmat, i kum përcjell shumë, edhe të ka hyrë në gjak ajo si ndjenjen, ma kam mbjell atë ndjenjen e dashurisë ndaj gjuhës angleze, më së pari arsimtarja dalluar Maria Thaçi, mos ta lëm anash edhe arsimtarin tjetër Nexhmia Thaçi, e cila është edhe kunata e të ndjerit Rasim Thaçi, aktorit tonë të famshëm. E përmendet odat. Keni qenë edhe mësimdhënës në odat e asaj kohe, sepse vitet të 90 kanë qenë. Po, si gjithë, pa tjetër se kam qenë edhe pjesë. Si ishte mësimi në ato oda? Ne ju mundonim të mbashim gjallë arsimin Shqip, pasi që okupatori serbi zurpoi shkollat ato dhe detyruam të punojmë në proda, në ato kushte që është kemi pasur. Më kujtohet si sot i ndjeri babai im e rrikë gati asaj stufës në Odën, se edhe në Odën time personale kemi marrë mësim edhe një tre vende tjera, do thotë kemi marrë në dy turne, mësimi paradites kanë qenë cikli e për 6-9, pastaj 6 ato tjera kanë qenë domethënë mazdite cikli ulët, njëjtën dhomë, njëjtën Odë. Kushtet kanë qenë jo ashtu të përshtatshme për të mbajtur mësim, po jemi munduar me ato kushte që kemi pas ulur nxënësi, fletore në gjonjë duke munduar të shkruaj, pastaj një improvizimi disa tabelave ato me disa rasta, disa shkumsa, ka pak edhe sa më. Si ka qenë motivi i mësimdhënjes dhe mësimdhënjes në vitet të 90-ta dhe tash, me ato kushte të vështira dhe tash që janë kushtet kogja më të mira? Shefe, motivimi një arsimtari, ma mërmeni që duhet tjetë gjithëheri njëjtë, sepse është një, unë e them, me plot kuptimin e fjale se mësimdhënja, arsimi, nuk është një punë, vetëm profesion, po është mision i shetë, që gjithë kush që ka ditarin edhe del, para fëmijëve do të kryen me përkushtim e me zel e me të bëj atë më të mirën të mundur, sepse fëmijët janë vinë për qëllimin e vetëm që të arrinë të marrin mësim dhënje, një e me atë që e mësim dhënje. Më kujtohet si sot ishë drejtori Hasan Dumani ndjerë, kur jam punësum, ka thonë, ke kujdes orlat në bjemër, punë arsimtarjet është sukur tregu, shkon treg me shqit dyqka, po, nëse dikush e reklamon punën atë farë malin që shetë, e shetë më shpejt, varet sa është orator sa reklamon. Nëse ti veqërin me një thes atë misër edhe nuk fol asgjë, ndodhë që ndoshta do të kthesh thesin në shtëpi. Do thotë krejt është puna çfarë bën të gjatë orës 45 minuta në orë, si e menaxhon disiplinën, si e menaxhon kohën, e gjitha që me bën nxënësin të mundur me të përcjell gjatë tërë kohës edhe me ardhur deri te rezultat që veç është edhe misioni juni. Tretash je marrë me 32 gjenerata, edhe 32 gjenerata ke tentuar me mësu gjuhën angleze, fillet e gjuhës angleze. Si kanë qenë gjeneratat pas gjenerate? Kush kanë qenë më të interesuar për gjuhën angleze? Sa po e dim gjuhën angleze sot? Po, tash është teknologjia informative e bën vetën, nxënësat janë më të mirë, por motive për punë ka qenë, unë e them, me plot kuptimin e fjales që gjeneratet të para luftës, kur nuk kam pas as telefon, as mjete teknologji informative, as gjë, jam bazuar në ato shënime që kam dhënë nga pjesa gramatikës, nga libri, edhe rallë herë ndonjë emision, diçka televiziv, që ka qenë shumë i rallë, apo heq, edhe kam pas atë motivimin të punojnë sa më shumë, edhe ka rezultate shumë të mira edhe nga para lufta. Tash në nxënësat janë shumë më të logjikshëm, më të vëmendshëm, si që te ka fillojnë nga parashkollore të mësojnë gjuhën angleze, në mëngë nga 0 deri në 9-ën e matutje. Në mëngë mundësia është shumë e madhe, janë shumë më të mirë, mirë po një gjë që unë e kam vrejtur, se kam lanë edhe me cikl tullë, në kam dhe njëherë plëtsim norme, përshka këse dhjetë që norma asimtarët është 20 orë një javë, edhe kam dhe me flasë 3-tat, 4-tat, 5-tat, parat, loj-loj, pej vite në vite. Edhe është që ata fëmi mësojnë gjuhën shumë mirë, din të flasin shumë mirë, janë komunikativ, që është edhe ajo motivi, që ajo mësim dhënja kryesore mirë, po ngecin pak sa të gjuha shkruar, se ta mësojnë një retorike, mësojnë për mes një
iPad-ja, po telefoni, mëson të folurit mirë, mirë po ngecim pak kur vinë klasën e parë, dytë, nëse qëtë të tabelët të shkrujnë në fjalia, po diçka ka gabime dhe të shkruar. Shve gjua është shumë, ka rëndësit më dhe ka shumë elemente, nuk është vetëm të folurit të gjuës, po është pjesa gramatikore, ndëgjimi, unë në rëtë shumë të rëndësit shumë. Ka shumë të rëndësit shumë, apo ju përzihet? Po, pak sa, kanë interesim më të madhe për gjuën gjermane, dhe me qenë se është pak një orë një avë, gjuëa gjermane, nga o klasa 6 dhe 9, mësuhot si gjuë 2, në shkollat e filloret mes me tulta. Mirë, po, këtu duat të potencoj edhe këtë se me hyrin e kurikulis 3 të arsime, që nga ka fillu të mësuhot gjuëa gjermane, si gjuë 2 e huaj, tu Ministria Arsimit pak ka ngecë, se ka ba një lëshim që nuk është dashë me ba për mendimin të në personal, po flasë, ka pasë edhe ankesa edhe nga Departamenti Gjuhës dhe Letërsisë Angleze në nivel këtu shtetror, dhe më në fakultet, që i kanë marrë një orë Gjuhës Angleze dhe kanë da për Gjuhën Gjermane. Se norma e Gjuhës Angleze ka qenë me 3 orë në javë. Thëmë të drejten, libra tani janë shumë të përshtatur me ato që punojmë tani, u flasë që 3-4 vite me tepër. Mirë po, orët që janë vjetore të planifikuara, 37 javë mësim, me nga 2 orë në javë, 74 orë, nuk mjafton për të përshirë gjithat plan program. Andër, kanë tërguar edhe mlefin edhe mos pajtimin edhe shumë nga kolegit me studentar, simtar, profesorët, gjithë duke adresuar... Ka pak orë gjuhës angleze. Po, është. Me qërse hynë në këtë punën e kurikulës plan programit, je pjesë tashe 32 vite e përmendëm, e arsimit edhe ku paskohet qeveri pas qeverie ka pas të regula, regulore, ndryshime në kurikulat, në plan programet arsimore. Sa ka ndiku kjo në procesin arsimit këto vite të fundit? Me dërtet, kjo është një gjë shumë vështirë për ne, për të aplikuar ose marrë të gjitha ato, se gjdo qeveri që vije, bjen një qeveri, vje tjetra edhe bëjnë lëshime ose bëjnë ndryshime në draft ligje të ndryshme, si të arsimit dhe tjera, dhe për ne është shumë vështirë, kur dhjetë që për të bërë një reformë, njërë të denjë du të me shku një gjeratë të tërë, ndo shta 10-15 vite, 20, derisa për të marrë reformën mirë nga filimi, nga baza. Dhe këto gjera janë pak përshkryshme. Nuk di, nuk është në regull kjo punë, pastaj do të përmisohen kushtet për me ba një reformë të mirë të tilë, si kërkohet është në si mas regullove dhe ligjit. Qfar kushtet kanë sot mësimdhënësit? Aja vlenë me punu mësimdhënës? Kushtet e punës, pak satë, them për flasë për komunën time personalet, Fushkësovës, janë përmirësuar dukshëm, jo edhe ashtu ka ende vend për përmirësim, po mungese hapsira në përshkolla e bënë edhe vetën, se po të kishte hapsira të lira, do të kishim mundësi ndoshta me pak investim të bëjmë do një laborator. E për pagën që kanë, a ja vlenë me punu gjeneratat e reja? Unë e them që gjithëherë ja vlenë se arsimi të jeshtë mësuës është misioni shajtë, edhe ja vlenë, edhe për atë pagë. Me shprejë se do të bëhet diska, nuk është në regull të rritet koeficienti pagës vetëm e 5% nga 105 në 110, kur dhjetë që gjithdo qeveritar, apo gjithdo kush, minister, apo edhe ju, edhe të gjithë të tjerët që janë në pushtet, dikur kanë pasur një mësuës për para. Aja është që e ka bërë atë tjetë në atë pozitë ndoshta. Aja e ka dhatë bazën, në themelin, normal që aja pastaj ka filluar. Shife, unë jam vetë mësues, ti edhe keni magjistruar edhe i një shkrimtar edhe punoni edhe gjithë dhe gjë. Në më arritur shumë ma e ma dhe se unë. Ta është muje më të përkull për atë e edhe pse jam ma e me vite shumë ma e vjetër e sen e më konsideron dhe më respekton se ish kujdestar, arsimtar, mirë po. Arritja jo të shumë ma dhe se imja, edhe më vjen mirë kjo dhe më vjen me kanë krenar, mundi për ju edhe për gjithë ata që janë në këtë nivellit tuaj. Mirë po, nuk duhet në zanë se me u thanë du të më ambjellat në djenjën e mirë që edhe ajtë të bëjë rukëtimin e një arsimtari. Du të jesh një pedagogi vërtet që me të vërtet të frimzosht ata që të përcjellin rrugën se a duhet shife unë dhe 9 vite dalë penzion, duhet me arë një arsimtari gjusë anglezë. Shkurt, a duhet me u rivlerësu arsimtarët si shpo diskutohet? Shqo, une nuk jam kundër asaj, nuk i frigo mas pak qëfar do vlerësimi, kur e di, vetëm e kanë një pytje, kush do të me rivlerësoj, ose kush do me vlerësoj mua, kur unë kam shku në për një fakultet, disa profesor, doktorat, mirë, shkenzë, gjuhës angleze, edhe kush do të më vlerësoj mua pastaj se sa jam i denjë për të kap ditarin. A ka njerëz, Ministri Arsimit ma të forë se ata profesorat, doktorat, që tashmo disa janë të vdekur, disa veç janë në penzion. E qartë. Arsimtar, aje që ka ju interesën mas shumë të nëzënsër është nota.
si është ndjenja për me dhënë një notë? Sa është ndjenja për përgjegjësisë, frikës, apo i hen hak dikujt? Lutem, kjo është elementi ndoshta që çdo arsimtar e ndan këtë mendimtimin. Është elementi më i rëndë i çdo mësimdhënësi. Unë për vete që sa vite prej më kujtohet nga Ministria e Arsimit ka qenë një Renzi Beqiri, duket tash i ndjer, inspektori i gjuhës angleze më ka ardhur në orë, edhe u nda shumë i kënaqur. Në korridor më ka thënë shumë bukur arsimtar, edhe një pyetje e kam për ty, thashur noni i nderuar. Tha, si e bën vlerësimin e nxënësa, se tje patë e tha uren zhvillim, pa shumë bukur, po vlerësimi po më interesan. Thash, kryet një periull, një mujore, dy mujore, pas taj përstrit aty në temave, edhe me ditari, thras, del, tabel, bisedojmë, flasim, gramatik, shembuj, ledzim, për këthem, ja kjo, tha shumë mirë, po jo kështu, e si, thash, ndëruar. Tha, vetëm thuj, sot kemi përseritje të materialit që një muj, dy, edhe vetëm shtrot pytje rrëth temave, gjithëve rrën, edhe vetëm shqoj se kush sa po përgjigjet. Edhe në fund të orës, dhu, ti që unë kam, ti 3, ti 4, ti 5, tha është vlerësimi më real i mundur. Pse, tha është ashtu, përshkak se nxënësi, tha përgjigjet shumë i lirë, nuk e ka ndjenin, delë të tabela, friken, ku ku mësu, për tash më ma qëtë një tem që nuk jam shumë i sigurët edhe qëfar do të bëj. Po ato që ka e din, do të thotë lirë, edhe është vlerësimi, tha, më real i mund shumë. Them dhe drejten, ato jam duke aplikuar. A ka ndodhë do njerë që s'të ka marrë gjumi, pse ki qitë një notë? Po, po ka ndodhë, ka ndodhë shpesh, edhe shpesh ndodhë, kjo ndjenë du të me konë të gjithë arsim të arma mërbenja, se është, thash, element shumë i rëndësishëm, edhe me të vërtet është keq, ndije shumë keq nëse me ndonë që gjumi nuk të merë, se a e kom në nënversun dhe është të nëzansin, a e vlerësova sa duhet. Une, kër i marrë një kontrolu testet, se tyre arsimtarit është dhe gjysë ma kohës dhe në shtëpi, kemi teste, kemi diktime të ndryshme, po flasë për gjumë në anglejze, apo ja. Ndodhë që dhe tyre shtëpis nuk mujmë i kontrolu, i marrë fletoret, ishtë i në qantë, në veturë, dhe i kontroloj në shtëpi, edhe këthej të nesërme, për të vlerësuar që është duhet. Justar, falinderit shumë për kohën, për këtë diskutim, dalqin edhe shumë gjenerata tartat mira nga duar, tuaj nga se cëllim mësimdhënës e urime 7 marsi. Falinderit edhe juve, falinderit për ftesën, dihem shumë i privilegjuar në këtë ditë të madhe të mësusit për ftesën që ma keni bërë. Falinderit. Ata shikus të ndërruar, ka që patëm në këtë intervjit së analizuam së bashku me mësimdhënësën e gjuhës angleze në fushë Kosovë, Avdyl Orllati, me të cilin diskutuam bi historikun e dhënjes mësimdhënjes nga ana e ti. Gjithë mësimdhënësve ju urojmë 7 marsin. Mirë pafshim.